Minatorët e buqizës prej 30 vitesh presin që të miratohet statusi, por ende kjo nuk ka ndodhur. Shumë minatorë të dalë në pension janë zhgënjur nga politika pas viteve 90, pasi asnjë nga forcat politike si pas tyre nuk e kam bajtur angazhimin për miratimin e statusit të minatorit. Ish minatori Ramazan Islami, i cili ka punuar 39 vite në tokë, merr sot 26.000 lekë të rinj pension. Por kjo shumë sipas tij nuk mbulon shpenzimet më bazike të familjes. Megjithëse në këtë moshë Ramazani tregon se në muajt e verës i ka lënë në male duke mbledhur bimë medicinale në mënyrë që të ndihmojë familjen. I zhgënjur nga të gjitha forcat politike në vendin tonë, Ramazan Islami thotë se nuk do të shkoj të votoj, pasi asnjëra nga palët nuk e miraton statusin e minatorit, që do t'ju siguron të pension më të lartë minatorve. Kam dalë pension minator në toke, kam 39 vite gjithsej, marë një pension 160.000 lekë të vjetra. Me qatë e bojë me ta 160.000 lekë vjetra, grujëm pa punë, familje po ashtu, pa shpi jemi, se kjo është dalish pension mrena ngëleri, e në dalish pa shpi, vetëm tuk e në ndodhë ke punë. Shku që unë jem te për i shkënjir, më nëmë dhe shë në këtë mosh të mletë bimë medicinale me një mu pa pensionis, nuk dilë, në të pakohen dritat, ujtë, telefon, televizor, me shalë taksat, higin, gjisma. Në palatë më dojë që në pasion partin e punë, që ka një të... Palatë i është të shkatru, i është pa të mirë fare, mëra, dhe kur shemë një ditë. Në kohën e bimë vizinale, më ledhim shërbele, më ledhim në i baronisa, në i gjohë, shajna, zonë, shumë, me një mu pa pensionin. Në pensionin jonë, zdit për të ngërbu, jo më shku plajë e kështu gjonash. Edhe kjo është shi, edhe unë të shi, po nuk e dha status minatorin, unë nuk marrë pjesë në zjedhje. Na kanë gënjit, si pëdoja, si pësoja të gjithë, nga vitin 90 ne, jemi shumë të gjënjit. Kemi luftu për demokraci, po kjo nuk kjo demokraci kjo. Por ndryshe nga zgjedhjet e mëparshme, me 25 prill do të garoj në qarkun Dibër për deputet për herë të parë një minator, Elton Debreshi, i cili u ka bërë thirrje ish minatorëve e minatorëve, ta votojmë që ai të jetë përfaqësuesi i tyre në parlament.